I dashuri bashkëkohëtar I fillimit të rrugtimit ton, I nderuari kryetar I vetëvendosjes, kryeministri I Republikës, miku im Albin Kurti, më leja që qysh në fillim du me të siguru diçka që populli shumë shpejt pret që ti të rikthesh edhe më fuqishëm se në vitin 2021. Pa dyshim që këtë qenë dhe do të mbetesh, kryeministri më I mirë që ka pasur shteti ynë, të nderuar kolegë të Këshillit të Përgjithshëm, I nderuar I kryetar I Kuvendit, Dimal Basha, kryetare Nagafci, sekretar Rama, nën kryetare Haxhiu, zëvendës kryeministër Bislimi, shumë nderuara kryetare e guximshme, Danika Gërvalla, deputet e ministra, nën kryetare Mrika Limani, ministra e deputet, cilëve ju përshëndes, me përulje dhe obligim më duhet të pranoj këtë nominim të Këshillit të Përgjithshëm për mandatar kryeministri. Këtë e bëj si thirrje nga detyra, e cila na shndron në shërbëtor të interesit publik. Cili është interesi më I thellë publik I popullit dhe shtetit tonë në situatën ku ndodhemi. Lëvizja vetëvendosje e ka definuar këtë interes në dy shtylla, në rrethonat aktuale. Së pari, shmangja e dy parë zgjedhjeve të mundshme brenda 3 muajsh, dhe së dyti, votimin e buxhetit për vitin 2026, pa të cilin rrezikohen dimensionet vitale të qytetarëve tanë, prej mbi 80.000 pagave të sektorit publik, pensionet e shtesat e fëmijëve sipas rritjeve të planifikuara, e deri te projektet ekzistenciale për shoqërinë tonë. Çështja jo më pak urgjente është edhe votimi I menjëhershëm I planit të rritjes së Bashkimit Evropian. Do të ishte pafalshme nëse për shkak të tekave të partive politike e humbim mundësinë e përfitimit të benefiteve qindra milionëshe, duke u krekosur se po shkojmë në zgjedhje. Edhe dy procese tjera nuk na presin. Transmetuesi publik, Radio Televizioni Kosovës, me njëherë mbesin pa pagat e tyre, e po ashtu edhe nuk ka kur farafati shtesë për buxhetin e 3 komunave të Republikës Kosovës, bëhet fjalë për komunën e Prishtinës, të Gjilanit dhe të Zubin Potokut. Edhe neve hovi I dëshirës imediate na thot zgjedhje. Por maturia shtetërore na thot ta bëjmë një qeveri të re, e cila synon të na dërgoj së paku deri te muret e kalasë së presidentit. Ky është gjykimi ynë mbi interesin aktual shtetëror të Republikës së Kosovës. E ne si delegat këtij këshilli më së paku e kemi menduar e pritur se do të vijmë në këtë pikë. Si dje, po më kujtohet kur vete propozova Albin Kurtin për mandatar, kurse ai sot po më propozon mua.